Sindikata e Bashkuar e Punonjësve të Durrësit ka paraqitur një letër protest pranë drejtorisë së ujësjellës kanalizime Durrës, ku pretendohet se është shkelur një drejt bazike dhe kushtetuese e mbrojtjes së marrëdhënieve të punës midis punëdhënësve dhe punëmarrësve, bazuar tek e drejta e punëtorëve si dhe bazuar në legjislacionin shqiptar, detyrime ndërkombëtare të pranuara nga shteti shqiptar, zbatimi 20 vjeçar i këtyre marrëdhënieve për të drejtat dhe detyrimet e punëdhënësve dhe punëmarrësve. Sindikata e Punonjësve të Durrësit në raport me ujësjellës kanalizime Durrës ka një marrëdhënie tashmë të konsoliduar në 20 vjet, me anë të një kontrate kolektive për punonjësit e SHA ujësjellës kanalizime. Për herë të parë, këto marrëdhënie kontraktuale janë prishur në mënyrë të njëanshme, në kundërshtim me legjislacionin shqiptar, kushtetutën dhe të drejtat e njerëzit, si dhe me praktikën ligjore të deritanishme pas një justifikim ligjor. Kështu është shprehur presidentja kësaj sindikate, Drita Gjinali. Kjo letër protest nuk flet gjë tjetër për vetëm po lidhjen e kontratës që nuk pranojnë kohët e fundit, megjithëse ka 20 vjet që lidhet, 25 vjet që lidhet kontrata me sindikatën e bashkuar të punonjësve Durrësit, që është mbështet në sindikatën e pavarur të ndërtimit dhe punonjësve social të Shqipërisë. Tashi si duket në prag zgjedhjeve këtu në intereson të mos lidhet kjo kontratë, duke bërë presione të ndryshme punonjësve të vet dhe kundërshton në mënyrë gjojarë që i ka hi ka fati ose ashtu në një kohë kur lidhja kontratës nuk ka afate dhe jemi të gatshëm ose me bëjnë dun me kriju sindikatët të ndryshme që nuk janë fare të njoftë juridikisht dhe me lidhë kontratët që nuk janë të vlefshme. Si pas kodit të punës të neneve 163, 164 dhe 165, kontrata kolektive është një detyrim, ku sindikata e bashkuar e punonjësve të Durrësit e ka kryer këtë detyrim dhe ku ligji e garanton këtë të drejtë dhe detyron ujësjellës kanalizime Durrës SHA ta zbatojë atë. Ndërkohë ujësjellës kanalizime Durrës SHA refuzon zbatimin e ligjit, duke u hequr të drejtën punëmarrësve për mbrojtje dhe duke shkelur liritë dhe të drejtat sindikale dhe të mbrojtjes së marrëdhënieve të punës.